Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Përshëndetje përsëri. Sot do të flas në lidhje me javën në vazhdim, pra nga data 30 mars deri në datën 5 prill. Shenja e peshores. Shenja e peshores gjatë kësaj jave është shenja me një ndër shenjat më të ndikuara, është një shenjë kardinale, duhet të jetë shumë e kujdesshme, duhet të jeni shumë të vetëdijshëm në përhapat që hidhni. Marrëdhëniet sentimentale gjatë kësaj jave mund t'ju lodhin shumë. Trysnia që ndjeni mund të jetë shumë e lodhshme, mund të jetë vërtet shumë e madhe, sepse mund të gjithë personat pak a shumë thuajse peshën e tyre po e lënë mbi ju. Jeni persona që mund të gjeni zgjidhje, jeni më diplomatik e të tjerë, por gjatë kësaj jave kjo lloj diplomacie ose kjo fryma juaj mund t'ju lodh vërtet. Për këtë arsye do t'ju këshilloj që të fokusoheni më tepër tek mirëqenia juaj personale një herë si fillim. Në qoftë se jeni vetë më të shëndetshëm dhe keni energji, atëherë detyrimisht mund të përdorni edhe në lidhje me të gjitha marrëdhëniet që keni në këto momente. Është java e fundit, një ndër javët e fundit, më të themi që mund të keni zhvillime në lidhje me karrierën që janë pozitive që vijnë vetë ju, sepse pas kësaj vërtet është takimi më të vështirë. Duke filluar nga dita e premte, kjo do të bëhet goxha e vështirë sepse do të kemi kënd negativ të diellit me Jupiterin. Kjo do të thonë që marrëdhëniet, partneritetet, sidomos ato që kanë të bëjnë me biznesin, mund të sforcohen në mënyrë të dukshme sepse mund të mos kenë dhënë rezultatin që ju dëshironi. Nga ana tjetër, pika ku mund të keni fat dhe që mund të gjeni dhe zgjidhje në qoftë se nuk i gjen do zgjidhje me partnerin tuaj, bëhet fjalë gjithmonë për biznesin, do të këshilloj të drejtohesh tek specialistët ose në qoftë se jeni në një kolektiv edhe më mirë, mund të merrni ndihmë vërtet shumë të madhe nga personat në kolektivin tuaj. Vazhdojmë që të jemi në periudhën ku ana fizike ka shumë rëndësi për ju dhe dëshironi që të shpreheni pak a shumë atë çfarë ndjeni për brenda. Do t'ju këshilloj edhe këtë që të bëni. Nuk mund të them që e keni kusht, por do t'ju ngritë vërtet shumë moralin dhe do t'ju bënte që të ndjeshit më të vlerësuar. Ndërkohë që hëna plot që do të jetë tek shenja juaj, për ju do të thënë një frymë të re individualizmi, nuk është negative, përkundrazi mund t'ju bëjë më të shëndetshëm në marrëdhëniet tuaja sepse do të jeni më realist në përqasjen që keni ose në pritshmëritë që keni nga partnerët tuaj. Dhe në qoftë se, siç e thash, trysnia që ndjeni nga gjithë peshët që po mundohen që t'ju vënë njerëzit në jetën në mbikurisë, do të këshilloj që të ta shprehnit në mënyrë të hapur, të qetë dhe të bëni pak a shumë ndarje detyrash, pra jo të mbani të gjitha gjërat për vete. Në lidhje me shëndetin jeni nga shenjat më të prekura, prandaj do të këshilloj që të jeni shumë të kujdesshëm, arsye që jeni më të prekur se kemi një hënë të plotë IQ, prandaj çdo gjë mund të smodhohet. Ky është problem, domethënë. Nëse jeni të vëmendshëm, normal që mund t'ja anashkaloni, por nëse nuk jeni të vëmendshëm, vërtet që mund të keni probleme në lidhje me shëndetin. Pothuajse në çdo aspekt, por sistemin urinar ju e keni më të ndjeshëm, prandaj mund të ndikojnë aty më tepër. Shenja e akrepit. Shenja e akrepit ka fat në përgjithësi, është një fazë shërimi, është një fazë qetësie, më të themi. Qetësinë e gjen brenda vetes, është më i vetëdijshëm në këto momente, nuk ka më frikë nga gjërat që do të humbas, kjo është edhe një nga arsyet që ka një farë qetësie. Arsyeja e kësaj është se Plutoni është i vendosur në kënde pozitive si me Neptunin, po ashtu edhe me Saturnin. Prandaj dhe për ju, domethënë që keni një aftësi për të parë efikasitetin në gjithçka. Kjo i bën edhe më tepër realist, ose më të themi ju bën më të qetë, sepse edhe nëse shikoni problem, duke qenë se efikasiteti është shumë i lartë, dini se si t'i gjeni zgjidhje. Pak më tepër, siç e thash, nuk keni më frikë sepse ato çfarë kishit për të humbur, për t'i hequr nga jeta juaj, e hoqët. E detyrimisht tashmë kemi mundësinë që të ndërtojmë diçka më pozitive. Vazhdojmë që të jemi në periudhën që jemi kreativ, sidomos në lidhje me përdorimin e komunikimit, po ashtu personat të cilët kanë një farë talenti dhe merren dhe me një farë hobi që ka të bëjë me fjalën, me shkrimin e të tjerë, janë persona që kanë shumë fat javën në vazhdim. Jo vetëm ata, por në përgjithësi këta janë persona që kanë më tepër fat, ndërkohë që nga temat e tjera që është goxha më pozitive, është për sa i përket krijimit të një lidhjeje, këtu edhe lidhje sentimentale, por më tepër bëhet fjalë për lidhje, kontakte të cilat ndihemi pak a shumë të kuptuar si në shtëpinë tonë. Të gjitha këto na bëjnë që të ndërtojmë pak a shumë atë familjen tonë shpirtërore, është një javë shumë pozitive në lidhje me këtë aspekt.
pika ku mund të bëhet problematike, javën në vazhdim, është se kemi një hënë të plotë tek shenja e peshorës, që do më thënë në subkonsciencën tonë. Intuita është shumë e lartë në këto momente, por në të njëjtën kohë mund të përballim edhe me persona që vërtet mundohen të na prishin punë. Nuk është se ne i perceptojmë së armiqësi, vërtet do e shikojmë hapur, domethënë që po mundohen të na prishin punë. Në raste të tilla, këshilla ime do të ishte që një të mos reagojmë dhe e dyta të mos mundohemi që të merremi me këtë persona. As mos japim shpjegime fare më të themi. Është më e rëndësishme, sepse është thjesht humbje kohe. Më mirë të fokusohemi tek gjërat që në këto momente kemi aftësi që të kryejmë, që janë të shumta. Kemi krijimin e stabilitetit ekonomik, kemi krijimin e stabilitetit në lidhje me familjen, siç e thash, krijimin e kontakteve të reja të cilat na bëjnë të ndihemi të kuptuar. Në lidhje me çështje sentimentale, shenja e akrepit në këto momente është nga shenjat që ka shumë fat. Pak më tepër që ka një farë shërimi, dhe ky shërim, siç e thash, vjen nga brenda, nuk është se ka nevojë për diçka të jashtme, pra është jap shumë pozitive në lidhje me këtë aspekt. Prandaj nëse dalin në skem persona të cilët e vini re që nuk jo ka më të mirë, thjesht pikëtojeni dhe largoheni nga jeta juaj, do të jetë më e këshillueshme. Duke qenë se nuk janë persona që mund të vinë nga familja ose nga rrethi juaj i ngushtë, është diçka që në të vërtetë nuk është shumë problematike dhe nuk ju dëmton, domethënë. Do ju dëmton më shumë nëse do të humbisni të kohë, po e them në këtë mënyrë. Në lidhje me shëndetin, për fat të mirë, kemi ndikime pozitive, jemi futur në fazën e rekuperimit. Dhe siç e thash, kemi dhe shërimin, pra që vjen nga brenda. Një ndër pikat që mund të bëhet pakës më problematike, por mund të thotë edhe surpriza të këndshme, është këndi negativ midis Plutonit dhe Venusit. Venusi do të vendoset ditën e hënë tek shenja e Demit, që është përballë me ju, dhe do të thënë drejt për së drejti marrëdhënie sentimentale, afatgjata, martesa e të tjerë. Kjo do të thotë që mund të kemi fillimin e lidhjeve të tilla, por duke qenë se ka një kënd negativ me Plutonin, do të thonë që mund të jemi pak të sforcuara si fillim, prandaj ne duhet të jemi të sigurt se si veprojmë. Nuk do të thotë që është e pamundur të krijojmë lidhje, thjesht duhet të jemi të sigurt. Të rishikojmë edhe një herë, të mundohemi edhe një herë që të kuptojmë, dhe nëse një person na sfidon, që ndihemi të sfiduar, të kuptojmë pse po sfidohemi dhe të mundohemi që të komunikojmë më hapur. Kjo është e vetmja gjë. Shenja e Shqetarit, kemi një hënë të plot, po filloj që aty, kemi një hënë të plot tek shenja e peshorës. Kjo për shenjën e Shqetarit është ndikim sa pozitiv, aq edhe nuk duhet të them negativ. Kemi mbarimin e iluzioneve në lidhje me ëndrat, në lidhje me synimet, aspiracionet që kemi në jetë. Dhe duke qenë se do të kemi mbarimin e tyre, mund të kuptojmë që kemi punuar kot, mund të kemi luftuar me mullinjtë e erës. Nuk do të thotë se është diçka negative, thjesht do të thotë domethënë që duhet të rishikojmë edhe një herë rrugën që kemi ecur deri në këto momente, në mënyrë që të dimë nëse duhet të vazhdojmë apo jo. Në të vërtetë, kjo hënë e plot, duke qenë se do të pastroj të gjitha iluzionet që kemi pasur në lidhje me veten tonë, me aftësitë tona, në disa raste edhe me pengesat që i kemi vënë vetes tonë kot së koti dhe që na ka mbajtur mbrapa. Pas kësaj kemi aftësi vërtet shumë të mëdha që të fillojmë të realizojmë vërtet qëllimet tona. Por si fillim deri ditën e njëjtë, do të këshilloja që të gjitha këto që perceptojmë ti vrojtoni mirë dhe të fillojmë të ndërtonim në bazë të tyre. Të ishim mirë ato që nuk na duhet, siç thash, pengesat që mund të jenë thjesht imagjinuara, po ashtu dhe nëse objektivat tona janë shumë të papërshtatshme për ne gjatë javës, do t'i kuptojmë dhe kemi edhe aftësinë që të ndryshojmë. Jupiteri ka një kënd pozitiv me Mërkurin. Mërkuri në këtë moment është e vendosur tek shenja e Peshqve, pra pak a shumë tek rrënjët tona. Nga familja mund të marrim këshilla shumë të mira, po ashtu edhe eksperienca dhe njerëzit që kemi rreth rrotullt mund të na ndihmojnë që të drejtohemi aty ku duhet. Nëse kemi nevojë pushim, madje do të këshilloj që të drejtohemi këtu. Pak më tepër që duke filluar nga dita e hënë tuti, do të kemi gradualisht edhe hënën tek shenja, ditën e hënë me do të kemi hënën të vendosur tek shenja e Virgjëreshës, dhe kjo për ju do të thënë edhe një fokusim vërtet shumë i madh tek karriera. Pra siç e thash, duke qenë do të pastrojmë çdo gjë që na ka penguar, ato synime të cilat ishin të paralizueshme, ishin të papërshtatshme për ne, do të kemi një fokusim shumë më të shëndetshëm tashmë se çfarë mund të realizojmë dhe të jemi të suksesshëm vërtet. Tu udhëtojmë na bën shumë mirë, por kjo është më tepër e vlefshme gjatë kësaj fundjavë, pra nga gjatë datës 28-29 mars, ndërkohë që duke filluar nga data 30 prill do të këshillojmë më tepër që të fokusohemi tek gjërat që kanë të bëjnë në lidhje me suksesin tonë profesional. Është shumë më e shëndetshme në këtë mënyrë.
Në lidhje me çështje sentimentale, shenja e shqiptarit ka fat në këto momente, është një nga shenjat që ka fat, por ky fat mund të vi pakës me dhimbje, ose mund të mos jetë 100% ashtu si që ka ëndërruar pra partneritetin, mund të përballet me persona të cilët janë ndryshe nga çfarë ka imagjinuar, prandaj dhe mund të ketë një farë dhimbje në shkënjimi, sepse duhet të lënë mbrapa atë çfarë ka idealizuar në mendjen e tij. Ose nga ana tjetër mund të përballemi edhe me persona që në një farë mënyre na detyrojnë që ne të rritemi. Në rastin e parë është disi e lodhshme, kurse në rastin e dytë për mendimin tim është shumë e shëndetshme, edhe pse në si fillim mund të duket e dhimbshme. Pra, ndërkohë që shkëlqimi më të madh në lidhje me këto tematike do ta vëmë re drejt hënës së re, sepse do të kemi mbarim me të gjitha problemet që kemi këtu, por edhe gjatë javës kemi një fat vërtet shumë të madh për të krijuar diçka të re, apo edhe në lidhje me çështje sentimentale aktuale, është një javë shumë pozitive sepse ne përballemi pak a shumë me hijen tonë, për këtë arsye shumë pozitive pra. Ja pash disa herë. Shenja e briciapit gjatë kësaj jave është një tjetër shenjë kardinale kjo, prandaj dhe shenja e briciapit mund të them që është një nga shenjat më me risk gjatë javës në vazhdim, ose më themi gjatë hënës së plot. Ndikimet që keni tek ajo mund të dëgjoni i bërë gjatë gjërë tek video që bërë për hënën e plot, mund të dëgjoni atje, ndërkohë që gjatë javës, duke qenë se për fat të mirë do të fillojmë me hënën të vendosur tek shenja e virgjëreshës, që është një tjetër shenjë toke, pak më tepër që edhe Venusi, nëse vonë atë ditë do të kaloj tek shenja e Demit, do të kemi një trekëndësh toke. Kjo do të thotë që kemi mundësi për të kryer stabilitet. Ndihemi më të sigurt në lëkurën tonë, ndihemi më të sigurt në lidhje me vendimet që kemi marrë deri në këto momente. Deri në orën 6 mbasdite të ditës së mund të jetë disi problematike, kjo pasiguri mund të vazhdojë që të ekzistojë, mund të kemi edhe një sforcim të marrëdhënieve familjare, personat me të cilët kemi bërë marrëveshje deri në këtë moment ose partnerët tanë mund të na sfidojnë pa kuptim. Kjo është edhe arsye që edhe ne vetë nuk jemi shumë të sigurt se si duhet të veprojmë ose ku duhet të qëndrojmë, ndërkohë që duke filluar nga ora 18 e ditës së hënë e tutje do të jemi më të sigurt tashmë në lidhje me veten tonë. Një ndihmë shumë të madhe na jep edhe Urani, i cili është vendosur tek shenja e Demit. Kjo do thotë që kemi fat vërtet shumë të madh në lidhje me krijimtarin, sidomos për të krijuar një burim të ri për të ardhur materiale në këtë moment është vërtet shumë efikas. Ka një kënd pozitiv i njëjti Uran edhe me Marsin, duke filluar nga dita e njëjtë e tutje, do ta ndjejmë të vërtet në premte, por gjithsesi kjo do të thonë që nëse përdorim komunikimin, fillojmë që të veprojmë udhëtime të shkurta që kanë të bëjnë në lidhje me karrierën ose për të kryer kontakte të reja apo kontrata të reja vërtet që na ndihmojnë. Dhe falë këtyre do të ndihemi edhe ne më të sigurt dhe më të aftë për të bërë atë çfarë ne dëshirojmë që të bëjmë. Siç e thash, deri ditën e hënë, që është deri në orën 18 ditës së hënë, mund ta kemi disi më të vështirë, por pas asaj e kemi goxha më të thjeshtë. Mjafton që mos vjen prej e gjitha këtyre intrigave, po i themi në thonësa që mund të ndodhin sidomos brenda familjes dhe me partnerët tuaj. Një ndër ndikimet pozitive që ishte tek shenja juaj, që ishte Zhunoja, ishte vendosur deri tani tek shenja juaj, gjatë javës që vjen tashmë do të ketë kaluar tek shenja e Ujorit. Kjo nuk do të thonë detyrimisht është ndikim negativ, do të thonë thjesht tashmë fokusi nga vetja, krijimi i identitetit tonë do të kalojë te krijimi i të ardhurave materiale. Për fat të mirë kemi mbështetje në lidhje me këtë temë, siç e thash, sidomos ditën e 9 të martë, duke qenë se kemi trekëndësh toke. Dhe kjo do të thonë stabilitet. Në lidhje me çështje sentimentale, në lidhje me fillime të reja, keni fat në përgjithësi, do të këshilloj që nëse dëshironi që të shpreheni ose të krijoni një lidhje, është momenti i duhur deri ditën e njëjtë. Pas ditës së njëjtë është e vështirë, më duhet të them, sepse mund të përballeni me më tepër probleme nga ambienti, jo nga personi vet. Prandaj dhe në qoftë se lidhja fillon pas ditës së njëjtë, do të këshilloj që të jeni më të qetë, të diskutoni gjëra të hapur në mënyrë që të mos keni surpriza më vonë. Shenja e Ujorit, siç e thash pak më përpara, Zhunoja, i cili është një asteroid fati, në të vërtetë është mbretëresha e qiejve e perëndive. Prandaj dhe sjell shumë fat në jetën tonë, tashmë ka kaluar tek shenja juaj. Kjo do të thonë fat vërtet shumë i madh, mos në lidhje me çështje sentimentale dhe në lidhje të fatgjata.
por jo thjesht kaq, domethënë edhe në lidhje me familjen në përgjithësi, për të kryer diçka stabil, e cila i reziston vërtet kohës. E njëjta zhuna në këtë momente ka një kënd pozitiv edhe me drejtuesin tuaj që është Urani, prandaj dhe nëpërmjet komunikimit ju keni aftësinë që të tërhiqni shumë gjëra pozitive në jetën tuaj. Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për njerëz, nuk bëhet fjalë vetëm për lidhje sentimentale, pra bëhet fjalë edhe për të ardhur materiale, sidomos për të kryer stabilitet dhe për të hedhur rrënjë, e që të mund të përkthehet edhe në martesa, pra për ju. Është një ndikim shumë më pozitiv, pak më tepër që gjatë hënës së plot, që do të jetë tek shenja e peshores, për ju domethënë mbarimi i një periudhe ku ju vetë keni penguar veten tuaj, sepse mund mos keni pasur besim tek aftësitë tuaja. Për këtë arsye shenja ujore ka një vetvlerësim të ri, shumë më të shëndetshëm dhe i cili ndihmon që të krijojë begati në jetën e tij. Keni kënde pozitive të Jupiterit me Mërkurin, dhe Mërkuri në këtë moment është vendosur tek shtëpia e vlerave, prandaj çdo fjalë që thoni vlerësohet vërtet shumë nga ambienti që ju rrethon. Kjo është e vlefshme edhe në lidhje me profesionin tuaj, është e vlefshme edhe në lidhje me familjen dhe po ashtu edhe në shoqërinë, ku vlerësoheni vërtet shumë në këto momente. Në lidhje me të ardhur material, ju jeni nga shenjat që keni më tepër fat, pavarësisht se mund të keni harxhime ose mund të keni pasur harxhime më të themi, që kësaj jave jeni shumë më të qetë në lidhje me këto tematika. Dini edhe vetë sepse ku të veproni, sepse jeni shumë më të ndërgjegjshëm, jeni shumë më të vetëdijshëm. Në lidhje me këto tema mësuat, pra jeni bërë pak a shumë profesor për harxhimet për fjalë. Prandaj edhe dini se ku të hidhni hapin. Pak më tepër që kemi edhe mundësi për të kryer burime të reja të ardhurave materiale. Është ndikim i madh, i rëndësishëm dhe shumë pozitiv. Në lidhje me çështje sentimentale, për ju kemi një farë shërimi. Është shumë herë më tepër e vlefshme deri ditën e njëjtë. Jo se pas asaj nuk do të jetë e vlefshme, thjesht pas asaj është pak a shumë me kusht, domethënë ka një kusht brenda. Domethënë do të shërohem ose kjo lidhje më bën mirë, por në qoftë se për shembull diçka e tillë, gjithsesi vazhdojmë që të jemi në periudhën ku keni aftësi që të tërhiqni në jetën tuaj gjëra shumë pozitive, shumë të shëndetshme, të cilat vërtet ju bëjnë që të ndjeni ju mirë, sepse në këto momente vlera për ju ka rëndësi. Vlera që merrni nga njerëzit, vlera që merrni nga puna që bëni, po edhe mënyrë se si e vlerësoni veten tuaj. Pra në këto momente ka shumë rëndësi të po kryeni trajt të re, kjo është pozitive. Në lidhje me shëndetin, kjo hën e plot do të ndikojë shumë të gjitha pikët ku ne i kemi të ndjeshme, prandaj dhe për ju, në qoftë se keni pasur probleme tek sistemi juaj nervor, ndjeni veten shumë të lodhur, pa energji, patjetër do të këshilloj që të dëgjoni trupin tuaj dhe pak a shumë të bëni gjërat me pauzë, domethënë me qetësi. Por në qoftë se keni një energji ekstra, do t'ju këshilloj që të jeni disi më aktiv. Pra, dëgjoni trupin tuaj, çfarë t'ju thotë trupi juaj, atë bëni. Shenja e peshëve, gjatë kësaj jave shenja e peshëve është një nga shenjat të cilat ka një fat vërtet shumë të madh, një lloj pak a shumë si ishte tek shenja e binjagëve që kishte mundësi që edhe nëse i keni probleme përpara të janë shkalonte, ajo është e vlefshme edhe për shenjën e peshëve. Kjo sepse Mërkuri është në kënd pozitiv gjatë gjithë kësaj jave me Jupiterin, domethënë që logjika juaj është shumë në të, dini se si ta përdorni pak më tepër që merrni dhe një ndihmë vërtet shumë të madhe edhe nga sistemi. Hëna e plot do të ndodh tek të ardhurat materiale, tek shtëpia që është përgjegjëse për këto tematika, në lidhje edhe në të njëjtën kohë me gjyqjet, me drejtësinë njerëzore bëhet fjalë, ose mund të kemi edhe mbarimin e martesave për ju, në disa raste edhe mbarimin e një lloj bashkëpunimi ose një lloj kontrate e cila nuk ishte efikase. Pak a shumë çlirim në të vërtetë, nuk është negative, përkundërse është çlirim. Kjo është diçka shumë pozitive, sepse pas kësaj keni dhe mundësinë që të krijoni vetë në jetën tuaj ashtu siç ju e dëshironi dhe ashtu siç ndjeni ju mirë. Pra, është një ndikim vërtet shumë i madh pozitiv. Për këtë arsye, kjo hënë e plot, edhe pse si fillim mund mos njëjtë ashtu sepse detyrimisht do mbarim, do thonë ai jep një farë melankolie, por përgjithësi ka ndikim pozitiv në afatgjatë pra. Ndërkohë që kemi edhe një Mars i cili duke filluar nga dita e njëjtë tutje, por sidomos duke filluar nga dita e premte, do të ketë kënde pozitive me Jupiterin. Ndjes me Uranin, duke qenë se Marsi, i cili domethënë aktivizimi
mënyrë se ne i bëjmë gjërat, do të jetë në këndë pozitive me Uranin, e cila do të thotë edhe teknologjia, në disa raste edhe traditat tona që vinë nga e shkuar e të tjerë. Kjo do më thënë që ne kemi aftësinë që të përdorim traditat tona, ato çfarë kemi mësuar nga familja, pak a shumë nga fisi, të themi, ti përdorim në lidhje me avancimin e punës tonë. Është një ndikim vërtet shumë i madh pozitiv për ju. Ky është një ndër ndikimet e cilat mund të vi edhe si rrjedhë e marrëdhënieve që keni me vëllezërit e me motrat tuaj ose nëpërmjet tyre, po ashtu edhe nga udhëtimet që mund të bëni. Këto udhëtime në përgjithësi mund të prezantohen me persona të cilët do t'ju mbështesin vërtet shumë. Në lidhje me çështje sentimentale, nëse deri në këtë moment nuk keni ditur se ku qëndroni, kemi një riperceptim të gjitha këtyre, sepse kemi një riperceptim të komplet dinamikave që kanë të bëjnë me marrëdhëniet në përgjithësi, pra si marrëdhënie familjare, po ashtu marrëdhënie sentimentale, dhe fal kësaj dhe ju jeni shumë më të aftë që të ndërtoni diçka më të shëndetshme, pak më tepër që vërtet keni shumë fat. Keni vërtet shumë fat në këtë moment, do të këshilloj vërtet që ta përdorni. Këtë fat mund të vijë në forma të ndryshme, mund të vijë në formën e lidhjes, mund të vijë në formën e rritjes në karrierë, mund të vijë në formën e rritjes në socializim, pra në krijimin e shoqërie të re ose shndërimin e shoqërisë që ju keni, diçka shumë më tepër funksionale, më të shëndetshme, më të përshtatshme për ju, diçka që nuk ju lodh, diçka që ju kënaq, ju ngop, domethënë. Është për këtë arsye një javë pozitive, siç e thash, hënë e plot, për ju do të mbaroj çdo gjë që nuk është funksionale në lidhje me martesat ose në lidhje me kontratat ose marrëveshjet që keni bërë, por fal kësaj, siç e thash, do të shkirojnë, nuk është diçka negative, vërtet është diçka pozitive. Shumë faleminderit të gjithëve që morët pjesë. Është kënaqësi si gjithmonë. Dhe ishemi përsëri ditën e hënë. Për të gjithë ata që kanë pyetje në lidhje me periudhën që po kalojmë në këto momente, ishte një pyetje për shkakun që më vinte vazhdimisht në lidhje me lidhjet, të cilat janë lidhje karmike. Pyetje të tilla që kanë të bëjnë me ezoterizmin ose pyetje që donë të dini në lidhje me astrologjinë, mund të më shkruani nga DM-i im, do t'ju përgjigjem ditën e hënë, do të bëj një lidhje drejt për drejt që është e radhës, domethënë, në lidhje me temat që ju keni. Pra, shumë faleminderit edhe një herë dhe shihemi përsëri. Pafshim.